Gjykata themelore në Gjakov një javë më parë kishte marrë vendim që të pushojnë hetimet në lidhje me punëtorin teknik të një shkolle në Malishev, Nasar Malisheva po hetuaj për veprën penale sulm seksual. Këtë lajmë për gazetën Insideri e kishte konfirmuar avokatja e të njëjtit, Aurora Mullhaqa. Rasti kishte nisur në shkollën fillore të mesme të Olt Kajtaz Ramadani në fshatin Kijev të Malishevës, ku punëtori teknik, Nasar Malisheva, dyshohej se ka sulmuar seksualisht një nxënëse 14 vjeçare. Insideri ka intervistuar Nasar Malishevën pas vendimit të gjykatës themelore. Në krejt rrugtimin e tij, ai thot se ishte sikur vdekja. Ai ka thënë se fillimisht në deklaratat e vajzës nuk kishte asgjë të vërtetë, por drejtori menjëherë kishte njoftuar policinë. Çështë e pa atë ditën kritike ku kanë ardhur realisht policistët. Përshëndetje. Dita kritike për mua ka qenë aja ditë e vdekje, kore ku më marrë lajmin për drejtorit, se qështu ka ndodhë që ka ka arë dhe ka dha deklaratën. Okay. Bazë deklaratës qikës, aty ka qenë kur gjojë që, e sa kam kur gjojë vërtit. Ka marrë dhe deklaratën temë, mas gjysuar një ore, drejtori kanë emru. Policinë, kanë marrë policia, më kanë marrën, kanë marrë 24 orë para kërkim. Kjo a konë një sen, ketë e pavërtit për mund. A i për Insiderin ka shpjeguar gjithashtu se si ka nisur akuzat ndaj ti, por edhe momentin kur nxënësja kishte hyrë, pikrisht në vendin ku a i ishte duke pastruar. Ti akuzu për kënë se kënë gacmon një nëzantë. Po. Më në shpak më sharu që shukon akuza. Akuza ka qenë. Babajza ka orë isha të pasur klasë. Ok. Ka orë babajza. Mas një asjer të abat, anë ma shuhut, ma jesë në pasur du. Na ujtë normale në alëm, se me një në vezë, që ishme në prishtat djerë dhe tujtë. E në alëm ujtë, e shkova në shuva ujtë, djera banjë se konë qile, e konë të djera. Mas një hësë për qëta, që ishme më lëdu, baba bërë naltë. Një që ishme më kusht, aja konën i shukë. Shkinë bësit nalë, të dvenu të konë naltë. Jo bësën se hinë nalë ti. Kam një, kam dojë, aty së simë konë 6-7 sekundë. E kom shkëm të në temë, që që ka sëtopë. Kartë po, kom shkëm shpi, kom hëmër drejken. Mas jëmë këj për shpiz, kom të thëtë, një shëtë ka si dritori. Shkote dritori, ma që të lanë qëtu qëtu të qika, ka në përka. Ka në demonsu, ka në deklarat se ki tentu me prek. Malisheva pohoj gjithashtu se pamjet e kamerave kishin kapur vetëm hyrjen dhe daljen e ti nga banjoja, por jo edhe ato të vajzës. Qa ka në gjithë kamerat kër i ka marrë policia? Kamerat kër ka marrë policia. Mas një kohës policia që shta drejtori ka qenë Petre dhe në gjashtë. Normal të këqyri në qizime. Po mu një pa kom prek se kamerat kanë në qizu ku e më dollën pi klasë me shku në banjo edhe ku e më dollë pi banjës. Në atë moment që është përdo dhejturi, ku ka njës me dollë që ka pi banjës kamerat e në 3 sekundë. Ka në gjithë që ka shkollë për pjetë e me s'kamerat. Raportet me stafin e shkollës e njëti pohoj se i kishtë të mira, andaj tha se nuk e dinë se kishtë e inate personale kur nisi kjo si qështje. E intervistuar nga gazeta Insideri, ishte gjithashtu edhe avokatja Aurora Mullhaqa, e njëjta ata se shqetësimi më i madh i saj ishte zbulimi informacioneve ku ishte shkelur privatësia e klientit të saj nga drejtori i asaj shkolle. Avokate, do të bëni një marrë me mbrojt nëse Malishivën, në çfarë faze ju ka rënë marrë me mbrojt edhe që keni pa vendimin për mbyllje fetime? Nëse Malishivën e ka marrë me mbrojt pas vazhdimit para burgimit 2 muaj të ti, dhe me thërë në fazën fillestare ka qenë një angazhur një avokat tjetër. Okay. Pasi që e kam pranu rastin, nuk kam pas një dhe shqetsimi rrëth rastit për shkak se vendimi me cilin jam përshu tani jetimit ka qenë një mjë pritën prej meje edhe në atë fazë. Por shqetsimi më i madhimi ka qenë në deklarimi drejtorit të shkollës i totali pabazuar, i cili me deklarimin e ti edhe ka vëzbulimin e informacionet të cilat nuk kanë qenë të dura të zbulohen në atë fasë procedurës, me cilën në shkele dhe privatësia, janë shkele dhe informacionet të rëtë qështjes,
e gjithmonë duke ditur që në çështjet të cilat dëmtuar janë të miturit, çështja duhet me kohën me privatësi të shtuar, vendimin në cilën janë pushuar hetimet për të mbrojturin tim Nasser Malesheva. E kam e pritur, kam parashtruar kërkesë për kompenzim dëmit për 4 muaj të cilët kanë dalë në arrestin shqiptar. Si dhe kam parashtruar edhe padi për humbjen e prestigjit, shkeljen e prestigjit dhe dëme tjera të cilat do t'i precizojmë pas marrjes së mendimit të ekspertëve. Kjo është për padi civile që është ekstra për pagesë për dëm. Po, për dëm shpërblim, po. Edhe një çështje e dytë është gjatë kësaj faze shihet që drejtori ka rrjedhë domo informata që është në ditën e parë realisht të nisjes së hetimit. Keni kërku në herë muhe të drejtorit? Unë për veti kam kërku gjatë marrjes pyetjes të drejtorit, kam kërku nga ana e drejtorit përgjigje të marrë se si ka jep informacion, por as nuk ka qenë informacion, ka qenë mendim penal i tij. Deklarimi i drejtorit ka qenë si kur të kishte ekzistu një vendim i formës prerë për dënim. Ndërsa, në atë rast, a i ka bo shkeljet shumë të atë cilet nuk jam unë kompetente për të jetu, por ja ku bëhon.